të prezidentit, por nuk e kemi pa, po. deri sa të në sëmë pëjtë gjejë ende. E... A jo në fakt dhëtë mund të abënd të dalimin? Shikonin, roli presidenti, prezidentit është që të marë, të ushtroj funksionin unifikues edhe në rastet të tila, kur rezikot edhe funksionaliteti i brendshëm, edhe pozita jo ndërkomtare, për shka këtë rolit për që ajo ka, ajo do duhej që të reagante. Këtë e kemi pritur, këtë e kemi kërkurkuar edhe publikisht, por nuk e kemi më parë. Dhe mos dalushmëria e qëndrimeve në mes të saj dhe zotit kurti e bënë edhe atë paket të qeverisjes edhe të këtyre konsult konsekuencave. Që është faktikisht është fatkeqësi, sepse do të mund të bënd të një rol daluës edhe të arruante uh, Kosovën si shtetë dhe pozicionet e sotë. Një Je sështet fundit, uh, shkurtimisht nëse mundim, me dy kusht e keni para parë takimin E, tradicional të lëdërkës me mërgjimtarët, sa so kini arritur të aktheni besimin e votuazve që janë në mërgjim në, në diasporë? E vërtita është që po munduemi me punu shumë shumë më mërgatën, sepse prej që se ka arë qeveritja Kurti, 43.000 qytetarë në vit janë duke lëshu Kosovën. Dhe kjo është shqecimi jonë kë, kryesor, po është matje reale, e pëlqyshmërisë dhe rezultateve që i ka. Do me thonë, tani, kjo është situata do t'i kemi uh, këtu musafir, jemi duke i konsoliduar të gjitha degët, jemi në fazën të gjithore edhe do t'yim në gusht edhe në konsolidimin e degëve tona, aktivisht kemi një grup që merët intensivisht me diasporën dhe është duke i, uh, i zgjeruar radhët, edhe forumi i gruas, edhe forumi i rinis, do me thonë kemi uh, konsoliduar të gjitha uh, strukturat tona, vetëm se jemi në proces zgjithore. Jemi shumë të knashur dhe rritanese që a kemi arritur, por gjithës e si rrit, kam punë. Kemi rritë nëmërin e Penision strukturave duke u tësar jashtë. Oh. Këtu kemi rritë numrin e strukturave, jemi rikthyr. Ne kemi pas ne hetem një...